Kryetari i Parlamentit të Maqedonisë Trajko Veljanovski në shkroi vendimin për thirrjen e seancës së 87 të Parlamentit me të vetme pikë të rendit të ditës, propozim vendim për shpërndarjen e shtëpisë ligjvënëse të mërkurën më 5 mars 2014 në orën 12, bëri të ditur kabineti Veljanovskit. Vendimi për zgjedhje të panakoshme solli VMRO DPMN-ja të premtën në orët e vona pasi partneri i koalicionit BDI-a kërkoi zgjedhje të panakoshme parlamentare.